është derë për mua që jam pjesë e këtij ekipi, siç dihet, është ekipi më me emër në Francë. Edhe jam shumë i kënaqur sidomos me eksperiencën time të parë këtu në Francë edhe me fitimin e kupës vikendin që kaloi. Aman Gazmen, ti je shumë i kënaqur edhe është nder për ty, po ma do mendja që tashmë janë të qartë edhe ata për asetin që kanë ekip, duke qenë se si një ogur i mirë i solli dhe fitoren e kupës së Francës, që është jo paga apo jo. Po sigurisht që po, kë them të drejtën, ky ekipi ka vite që më ka përcjell, edhe pse s'kam pas fatin që të vi ose të bëj kontratë me këtë ekipin, pasi s'di 3 vitet e fundit kam qenë ndër kontratë, kam qenë një ekip në Turqi. Edhe këtë vit them drejtën nuk hezitova fare, pasi më erdhi një ofertë shumë e mirë nga ky ekip, nuk hezitova fare se të jem pjesë e këtij ekipi. Ty e di që ky ekip është ndër ekipet më të mira jo vetëm në Francë, por edhe më gjatë. Ka qenë momenti yt me patjetër ke bërë shumë mirë edhe kupa e tregoj. Dhe besoj që ja vleti, Absolutisht, ndërkohë sa të mungon Shqipëria apo edhe Kosova. Po, mungon shumë, u bën 7 muaj ose dikon afërsisht 8 muaj që jam nuk kam vizituar, s'kam pas kohë, mundësi që të vinë në Shqipëri. Edhe mungon shumë. Kemë edhe 2 muaj kampionat këtu me shpresë se do shpallim edhe kampion, pastaj kam edhe un pushimin tim që do e shijojin maksimum Shqipëri. Mungon shumë si zakonisht. Ndërkohë teksa na shoqërojnë edhe foto nga momente festimi pas fitoreve ndryshme në përballje ndryshme voleybol. Na tregu pa gazment, cili është synimi i radhës përveç se ti përmendë që keni kampionatin, i cili është garancinë e tij edhe duhet fituar me domos. Jeni mirë në pozita? Siç e thash edhe më herët, ky është ndër ekipet më të mira në Francë. Domethënë vitin e kaluar ka arritur shpallët kampion, por ka një 4-5 vite që nuk e kanë fituar kupën. Edhe për momentin jemi në vendin e parë me 51 pikë, 9 pikë më shumë se sa vendi i dytë. Kampionati thon drejtë na ka hedhur shumë mirë, jemi diku me 18 fitoreve dhe vetëm 2 humbje. Edhe kemi edhe 4 ndeshje kampionale, pastaj fillojmë fazën e play-offit. Synimi kryesor joni siç dihet është fitimi i kampionatit, siç dihet duhet me patjetër ky ekip vitin që vjen që të marr pjesë në gorat europiane në Champions League. Unë besoj shumë dhe shpresoj që ekipi është mjaft i mirë dhe ka lojtar mjaft mirë brenda saj dhe besoj shumë shpresoj që mund t'ja dalim. Po pra, qëndrojmë aty tek lojtarët. Je vetëm shqiptar që luan me ekipin e turit në Francë apo ka edhe të tjerë? Po them të drejtën, i vetëm shqiptar që luajnë në ligën e Francës, jo vetëm në tur, po, jo vetëm në tur, po edhe në ligën e Francës, i vetëm shqiptar po. Ndërkohësisht bashkëpunimi mes lojtarëve që vijnë nga kompsi ndryshme, edhe nga shtete ndryshme, rrjedhimisht edhe nga disiplina ndryshme të stërvituri, edhe pse ti u bëre shumë vite që je jashtë. Në fakt ne jemi profesionist, megjithëse una kemi marrë dhe një punë, jemi shumë mirë, qunat janë shumë mirë, kom pas fatin që të kemë qunat mjaft mirë në ekip. Dhe nuk kemi deri me tashi nuk kemi pas probleme, jemi shumë të lidhur me njëri tjetrin për këtë dhe sukseset na vijnë gjithmonë. Ama Gazmen, natyrshëm të gjithëve ne do të na vi tani pyetja sa i lidhur është kombëtarja jon, duke qenë se ti je edhe kapiteni kombëtares kuqezi të voleybollit, na thuaj pak si është gjendja këtë e skuadrës. Po kombëtarja shqiptare e voleybollit është mjaft e re. Kemë lojtarë tre që kanë ardhur në kombëtarën. Si dihet, është bërë një ndrim i vogël i gjeneratës. Ka lojtarë tre me eksperiencë, ka disa lojtarë që luajnë për kampionate ndryshme të Evropës. Ndeshjet e kaluara si në Europa League, po ashtu në kampionatin evropian, neve si ekip na kanë ndihmuar shumë që ta krijojmë një ekip apo një bosht të ekipit. Unë jam shumë i kënaqur me këta çuna, unë besoj që në një të ardhme shumë të afërt këta çuna mund ta tregojmë veten arenën ndërkombëtare. Gazmenda, keni vende të lira, prisni kështu prurje të reja se kam një emër gati për të ta propozuar edhe më beso është një far lojtari ky djalë. Thua për ekipin kombëtar? Po, për kombëtarë direkt. Po zakonisht në ekipin kombëtar nuk dihet deri në momentin e fundit, derisa të bëhet përzgjedhja nga treneri, nuk dihet se cili lojtar do jenë në ekipin kombëtar. Ajo është edhe përzgjedhja e ekipit dhe nga forma e secili lojtar. Domethën kam shanse edhe pak. Le të shpresoj. E ke fans kështu të zjarr të voleybollit edhe sigurisht kapitenin. Nëse keni nevojë për një person që ju kap topa që shkojnë jashtë fushë, Gazmend, jam personi i dur. Nuk i merr njerëj topa që marrin jashtë fushë. Dgjoj. Te kjo pjesa tani përgjithsisht, sidomos për ata që ndjekin kampionatin vendas,
lëre pastaj kampionatet e huaja, po përgjithsisht e dim që me pak skuadra në kampionat, megjithatë me elementë të mirë të cilët janë shpërndarë për skuadra dhe luajnë nëpër skuadra ndryshme, dhe përgjithsisht në një periudhë kampionatit i arrin të shohësh ndeshje goxha të mira, ashtu sikur se ke edhe ndeshje jo fort të mira, sikur se ndodh në çdo sport në botë. Megjithatë kur bëhet fjalë për një bashkim të këtyre emrave në një skuadër të vetme, siç është përfaqësuesja e voleybollit për meshkuj, ndodh që jo gjithmonë rezultatet janë shumë të mira dhe vjen pak sa bit me ndosht që ka element mirë, mirë po ndoshta lidhja me njëri tjetër në një skuadrë nuk është efikase. Për shembull, në eliminatorit Europiani 2019, kombëtari jon ka arritur të fitojë dy ndeshje që bie në shtëpi gjithmonë. Ndesha kundër Austrisë dhe Kroacisë. Tani këto vraset e fitores janë sporadike apo mungon diçka, është një hallk që nuk funksionon? Si ke parti nga vetë brenda skuadrën dhe nivelin ku ajo qëndron? Oh, është e vërtetë. Unë thash që ato ndeshje na kanë ndihmuar shumë që të rritemi si ekip. Domethënë mungon ajo eksperjenca ndërkombëtare lojtarëve tonë që morin pjesë në kampionatet në kampionatin e Shqipërisë. Siç dihet, ato ndeshje që janë në kampionatin e Shqipërisë nuk janë mjaftueshëm të nivelit të lartë evropian që ne përballemi me një kundërshtar të tillë. Por thash që janë lojtarët janë shumë të ri dhe shpresoj shumë që në të ardhmen shumë të ofertë ata mund ta fitojmë eksperiencën, mund ta fitojnë eksperiencën, jo vetëm ata, por gjithë ne si ekip, sepse për të pasur rezultate pozitive duhet që të jetë gjithë ekipi, nuk vlen vetëm disa lojtarë. Ka diskutim të gjithë elementët. Po ti vetë si e ke menduar do të vijosh të jesh në krye të kombëtarës ku që zi? Se besoj që lartësia ta ndërlikon pak çështjen. Po e mira e gjithë kësaj është që ne zakonisht grumbullimet edhe përgatitjet me ekipin kombëtar kemi pasi të marrim kampionatet përkatëse. Unë pasi të marrë kampionatin këtu në Francë, ne kemi grumbullimin në Shqipëri për të vijuar, për të përgatitur ndeshjet e ardhshme. Dhe përderisa jam këtu, sigurisht që jemi në kontakt me gjithë stafin e federatës, me trenerin, me gjitha që kur vim në Shqipëri që të jemi gati për çdo gjë. Kështu që nuk varet vetëm nga ana ime, varet edhe nga stafi i federatës, nëse kam besimin të un zakonisht gjithmonë më duhet ta bëj më të mirën për ekipin, për çunat, për që t'i japni ndihmë sa do të vogël që mundem me eksperiencën time ndërkombëtare. Shpresoj që ndërkohë gazmen janë të kënaqshëm me mua. Po, absolutisht. Ka një lloj skepticizmi, ka një lloj stereotipizimi që bëhet lojtarëve që nuk janë futbollistë, që thot, duke qenë se futbolli është shumë i përhapur në masë, edhe shikohet më shumë nga njerëzit, edhe preferohet më shumë, duket sikur përgatitja fizike e voleybollistëve qëndron shumë më poshtë përgatitjes fizike që futbollistët duhet të kenë për të zbritur në fushë. Tani do i tregosh pak njerëzve se sa e vështirë është të ushtrohesh edhe të bësh stërvitje për një voleybollist profesionist siç ti je? Sa herë në ditë, sa orë? Po sigurisht, edhe voleybolli si gjithë sportet e tjera, okay. Dije që luhet në një fushë më të vogël se sa futbolli, por nuk do të shuhet se është shumë e lehtë. Voleybolli mund të jetë shumë fizik, por futbolli mund të jetë shumë fizik, por voleybolli është edhe mentalisht. Edhe inteligjenci. Po, shumë inteligjent, por ata shuhet si voleybolli si sport inteligjent. Mm-hmm. Zakonisht ne bëjmë dikun të rreth 2 orë gjysë ose 2 deri në 2 orë gjysë stërvitjen mëngjes, varësisht nga orari ndeshjeve si kemi. 3 herë në javë kemi palestër force në mëngjes, pastaj edhe sidomos pjesa më e vështirë është ajo pjesa e dorkës që kemi dikun stërvitje rreth 2 orë gjysmë deri në 3 orë, që i bie dikun kemi 5 orë stërvitje mbrana ditës. Okej, okay. Dhe nuk jam pak. Dhe e fundit fare për ta përmbyllur me këtë. Nga çfarë ke hequr dorë për shkak të voleybollit? Sakrifica më e madhe që ke bër. Apo të kapëm kështu si pa përgatitur. Në fakt më kapët si pa përgatitur, por në fakt ka shumë gjera që më kanë ngelë onë, sidomos pjesa e familjes, se si shdijet, unë një pjesë modhe tjetës time e kaloj në vendet ndryshme të botës, shtu që mungon ajo pjesa e familjes, pjesa shoqërisë, vendi im dhe gjitha tjera.